Në hollin e teatrit Migeni Piano dhe fëmijët ishin kryefjala, koncerti të zhvilluar në të dhe të organizuar nga qendra kulturore e fëmijëve Kujtim Alia. Ai erdhi si finalizimi një pune të bërë për një viti nga mësuesja e kursit Violeta Paçarami. Është një kurs i jashtëpërqesim simor, thjesht për kulturë, për me kalu kohën bukur etj. Këto fëmijë. Edhe në fund të çdo viti unë bëj një sagje që quhet, që do të thotë që këto fëmijë performojnë para prindve ato që kanë mësuar gjatë vitit. Është një emocion shumë i bukur, marrëdhënie gjithmonë për prind, se prind janë ata që i marrin e i çojnë etj. Njëkohësisht edhe një kujtim i bukur për këta fëmijë që kur të rriten ti thënë mamit e babit faleminderit sot që na keni çu në kurse të ndryshme që ne të bëna i thje standard si njerëz. Për fëmijët pjesëmarrës të kursit piano është instrumenti më i dashur për ta. E kam zgjedhur sepse muzika mua më pëlqen dhe pianoja ka tipe të ndryshme dhe mua më pëlqen më shumë muzika klasike, prandaj e zgolla. Jam edhe në kori dhe më pëlqen shumë sepse është edhe muzika talenti. Cila pjesa jote e preferuar? Trëndafili vogël është këngë shkodrane. Në qendrën kulturore të fëmijëve Kujtim Alia zhvillohen kurse të ndryshme dhe ai pianos është një nga kryesorët e tyre. Në përfundim të tij, fëmijët janë të aftë të luajnë disa nga pjesët më të njohura muzikore vendase dhe të huaja.